Komisioni për sëmundje infektive, si që paralemroj dje Ministri i Shëndetsisë, Venko Filipqe, duhet të ketë të takim përfundimtar, pas qka do të duhet të caktohet seance e kjeveris, në të cilën do të cilët vendimit definuar për atës se si do të zhvillohet vitiri i shkolorë. Absolutisht, Komisioni për sëmundje infektive konsideron se egziston në rezik i math për shëndetin e nëzënësve, prinderve të tyre dhe të punësuarve në shkollë, nëse hapen shkollat tërsisht dhe funksionojnë nga filimi i shtatorit, deklaroj Filipqe. A i se jo vetëm fëmijët janë në rezik, por edhe prindrit e tyre. Disa prej tyre janë edhe me sëmundje kritike dhe prandaj udhëzimet e tyre janë me gjitha të që të, të vendoset theks në mësimin online. Si pas Ministrit Filip që duhet të silet një vendimi rënd, nuk ka vendimi ideal, duhet të mbrohet shëndeti publik, ndërsa në të njëtë nko, duhet të sigurohet edhe proces funksional edukativ, shumë i rëndësishëm për zhvillimin e fëmijës, tha Filip që. Takim të përbashkët të dje patën Komisioni për sëmundje infektive me përfajtësuesit e Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, në të cilën mori pjesë edhe Ministri Arsimit dhe Shkencës Arbar Ademi, nuk u sol vendim përfundimtar. Në Ministrinë Arsimit dhe Shkencës së mbizotron qëndrimi për modelin e pranis fizike të nëzënësve, por si pas gjendjes epidemiologike. Tre modelet kanë argumente për përparsit dhe dopsit, se para se gjithash më më rëndësi është shëndeti i fëmijeve por duhet të mbahet logari edhe për cilësi në arsimit. A i kumtoj tre modelet që i përmban plani i Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, mësim me prani fizike me masa për mbrojtje dhe distancë për 1.5 meter, mësim në lërgësi apo mësim online dhe i kombinuar, para se gjitha është për shkollat me numër të matë të nëzënësve. Ata do të ndaheshin në grupe më të vogla, një grup do të ndiqte mësimin me prani fizike një javë, ndërsa në të njëtë në grupi tjetër do të ndjekë mësimin online. Deri më tani nuk ka vendim për hapjen e kopshteve. Ministria e Punës dhe Politika Sociale informon se në takimin e djeshëm me Komisionin për sëmundje infektive dhe përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë është vendosur të bëhet azhurimi i të dhënave për numrin e fëmijëve, për të cilët prindërit u deklaruan se do të vizitojnë kopshte.